E para se na që sun ripa ta, pa gjerim, friga se po më kalën Ramazanit pa gjeru, është numër një. E, me nejtë pa ta se kom provu asë të herë. A ki të shirë për shumë dhe mutje? Ma shumë se së kam për vejti. Ramazani dhe namazi mu asë një herë së më ka qitë problem zvicër. Përshëndetje. Gjithashtu përshëndetje. Mirë, faleminderit. Elhamdulillah. Mirë. Mirë. Rikajt kem. Unë jam pe komunës Shtimit, fshatit Petrov. Pas ka dalë. Po dola në qytet pak me punë dhe kartelat bankës dhe diçka që më rregullu. Ndërm. Allah. Jemi muin madhrishun të Ramazanit. Elhamdulillah. Agjeron. Jam agjerus. Qysh për mbështë të vëgëll 12 vjeç, deri tani, kam kalu mbi 30 Ramazana. 30 Ramazana. Pa. Faleminderit shumë. Amin për tonë isha. Çfarë do bie ka për juve Ramazani? E para sa na është që sun rip ata, pa xherem. E dyta është që dëbit e agjerusit janë fund të Ramazanit. Pas shëndetit është imani, gjona tjera që vinë. Çka të bënë ty që s'mundesh më nejtë, tha pa agjerim? Më të thonë drejten, friga se po më kalën Ramazanit pa agjeru, është numër një. E, me nejtë pa ta se kom provu asë njëherë. Ki provu asë njëherë? Asë njëherë se kom provu me nejtë pa ta. Qëfar moshe ki fillu, tha 32? 12 vjeqë, pa. Tanë 22, pe 12 vjeqë, ka qenë qikja kukur, ja kom nisën ma gjiru më nejtë. Se po më arë gjirimin 5-5-5 në atë kërë nëse ga bëjtë. A o kanë impionim për familjes ma gjiru, apo veqë ty, dhe më ki pas qefë si fmi? Kja fjalla imponim për mu ka orë vënë. Atëherë s'ka pas imponim, atëherë këna gjiru se pa gjiru në kejtë, ja kemi njës ma gjiru, e këtë termët e reja ka lorë vëllë që nave që kira ka lëgu ka 15 vjetë a gjerim, ma mërmenja që dhe dëshiro konë gjithë shka pivull në i ditë. Se a kënë dobit e Ramazanit? Po dhe të cekë a porzit, pas ngritja i monit, që është dëbija ma modhe, mund tjetë edhe shëndetësore, tjera të afrimi i familjes, gjithë shka që ka veç dobi s'ka, kur gjatë tjetë për veç dobi, normal. Sa më të vëshë këtë mujtë Ramazanit, më kanë edhe me tjerë, dhe më thanë solidar, mi në dymu njerëzve? Unë që 17 vjetë jetoj në Zvicër, me gjithë qef vi sëherë në Ramazan, edhe kjo është dëbija Ramazanit që sëherë unë bjenë të familje, pos vishpëshime të tjera shajkim, unë bjenë sëherë Ramazani me hangë një iftarë zbashku, me ne solidarizu me tjertë, edhe kështu. Do më shasë shmirë, mi thonë që e kinë dimu njerëzve në Ramazanit, për kështu, sa jemë ndu njerëzve jo, që kanë pasë? Jo, asë një herë së kam dëshirë. Jo, asë një herë së kam dëshirë. Halat mundesh. Po mundsi më shumë, me pas me bë më shumë, po ju s'e kam dëshirë. Mundohem t'i ndihmoj, po apet neglizhencë mendoj që jam. Sa ke dëshirë për shkakun ndihmë ti? Më shumë se s'e kam për veti. A të thonë s'e kam për veti, kam dëshirë sa herë me shkep edhe më shumë, po inshallah na mundsohet në hera të tjera. Ti mohim si shqiptarët musliman, sa më do mi ndihmë njëri tjetrin. Jam aktiv na për shumë qendra islame na për Zvicër, e shoh se populli shqiptar është i populli i cili shumë ashtë i dobishëm, edhe jo veç për muslimanët, për tjertë. Si një farë i moshe, jep një farë një kulturë që ashtë rallë me gjithë në përpupu i tjerë, edhe pse jetojmë na me një komunitet zvisrani cili janë shumica për ty nëse që shenë krishterë, por ne muslimanët, shqiptarë, jem një pashqyre e mire muslimanëve në Zvicër, ma mërmen edhe me gjarë. Ti jeton në vend Zvicër, sa të respektojnë njerës tjetë fest tjera, të më thonë, jemi në vend tjetër, Zvicër, fen tante, që e mbarë? Së herë mirën parasysh rrethonat se ku je, në qëpë se je të ata cilët e praktikojnë fejën e vetë, të respektojnë edhe ty. Por në qëpë se qëllën të edhe atje mrena Zvicës ko njerës cilët se praktikojnë asni fejë, edhe tani ashtë pak për ta si shkaj të bon, apëtin, shkaj të bon. Na përjetojmë që shtëpë se sjetën edhe ti së kur na. Ndërsa që je praktikojnë fejën e vetë ata, me edhe mëse janë musliman, të respektojnë edhe shumë bili. Ramazani dhe namazi mu asë njëherë së më ka qitë problem Zvicër. Ka pas mundësi t'i vali 5 kërë namaz, ose një kërë cila më ka zonë kërë në punës, asë njëherë nuk më pas problem kur, deri tani. Të shëvat të kanë lo kërën, kër ka hindi më thamë për më falë, ki pas mundësi njëherë për më falë? Po, pa tjetër, unë jam dërtimtari, që është 18 vjetë punojnë dërtimtari, asë njëherë nuk më pas pëngjes për kërën e namazin, kërën e drejkës jam ka flasë, ndërsa kërën e qinis, nëse kam mujtë me shtuje, kam shtuje, nëse s'kam mujtë edhe për ta kam gjitë kërë. Problem s'kam pas. Pes kodë namaz për falke? Mundëm t'jem se maj regull, për thash që ka mundësi dhe tjetë edhe kaza. Mundëm t'jem maj regull. Sa të në të lutjet gjatë mujtë madërim shëtë më Ramazani që i bënë? Po, dërtu mas shumë të janë shë që allajt në folë, gabim të kësoj dionje cilë bëjmë gjithë, sa një shtë më shirëshëm. E dytja lutja është që
si të thëmë, në mbroj nga njerëzit cilët janë jo dëbishëm, në bashkë me dëbishëmit, dhe treta luftë janë që Allah, ku t'ja dërzojmë shpirtin, t'ja t'i knaqur me neve. Ma shumë zbesoj që e ka mundësi, në ka 100.000 lutje që dhe të bëhen, po këtu janë ma dëbishëmit për neve, unë në shka me nej. Në mbroj nga njerëzit cilët në bëjnë dam, t'jem në shërbim të njerëzit cilët ka nevoj, dhe kur t'ja dërzojmë shpirtin, Allah, t'ja t'i knaqur me veprat e tuna. A ke po në herë, pa dije në i gabim që e pëndun jetë? Shumë. Ma mërmena që shumë, së kur ketë njerëzit. Unë nuk javi për kryin, për shumë, edhe tani, lash babur vetë që tje, tash më sta muna i vjerë dhe kon, tash... Ka gjithë dhe herë ka gabime, po. Super gabime, kështu njerë. Shumë. Kja është mas tebri, po halona vinë përvoj. Halona vinë, halona. A duhet pëndomi? Sëherë, në caban, në mramje, në drejkë, sëherë, sëherë. Njeri ka nevoj sëherë për pëndit. Kështë të fundi mesaj, pikrish për këtem që Mesazhi më i mirë është si them, ne jemi gabimtar, të pendohemi, të afrohemi, bashkëpunojmë edhe nëse ta vitet gazetari kështu i komuniko, shpreh që ato shaki, rruga është më e lehtë tani mos anë na. Ju faleminderit. Ju shem këtë që thavën për gazetarin, që më nuk respektuat dhe gazetar. Patjetër. Shumë mirë, sjell shumë mirë ju gabim. Ju uroj agjencë sa më të. Faleminderit shumë. Asalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.